Kreu i grupit parlamentar demokrat, Engeleda Libeaj, prezentoi këtë të shtun, kandidatin për bashkinë e Mallakastrës, Agron Kaplanaj. Ai është kandidat i parë i grupit Alibeaj për zgjedhjet e 14 majit, ndërkohë që gjatë javës së ardhshme pritet të prezantohen edhe kandidatët për bashkitë e tjera. Në këto zgjedhje ne kërkojmë që të jemi fitues, qytetarët kërkojnë të jenë fitues. E për këtë arsye, njerëzit të cilët janë testuar në të shkuar, kanë dhënë prova, kanë shërbyer njerëzve, gëzojnë reputacionin më të lartë, kërkohen madje nga njerëzit, siç është dhe rasti i Agron Kaplanit, është zgjidhja jonë më e mirë. Për Alibeajin e keqja e vendit mbetet majoranca, ndërsa nuk la pash i gjetuar as Ali Berishën, të cilin e akuzoi se po bën lojra politike që nuk sjellin asje të mirë për qytetarët. Përball të keqes së madhe që çdo familje shqiptare ka sot, to lojrat e vogla politike që bëhen lart atje në Tiranë, çdo tente me Ramën e me Berishën, që bëj vetëm zhurmë me një retorik boshe, 30 vjeçare, e cila nuk e thot asgjë të re njerëzve, unë besoj që njerëzit e refuzojnë. Ne kemi detyrimin që t'japim alternativë, duhet alternativë. Për shqiptarët mas 32 viteve duan një alternativë. Ndërkohë Partia Demokratike drejtuar nga Sali Berisha do të zyrtarizojë kandidatët për 61 bashkitë e vendit të dielën e 4 dhjetorit, kur do të zhvillohet edhe procesi primareve. Pas këtyre lëvizjeve është e qartë se PD do të garojë me dy kandidat në betejën për 61 bashkitë e vendit, duke përsëritur skenarin e zgjedhjeve të pjesshme të 6 marsit. Nëse nuk kemi ndonjë vendim të ri nga gjykata e apelit, të drejtën për të paraqitur kandidat në emër të Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve e ka Lulzim Basha, i cili figuron në gjykatë si kryetari Partisë Demokratike.